WhatsApp ka filluar të vendos një mas sigurie që indalon njerëzit të fotografojnë mesazhet që zhduken. Opsioni View Once u shfaq në 2021 duke kopjuar një nga opsionet e Snapchat. Përdoruesit mund t'i dërgojnë mesazhe duke përfshirë foto dhe video njëri tjetrit për një kohë të caktuar përpara se të zhduken. Për fat të keq, WhatsApp ja anashkaloi faktin se kushdo mund ta fotografonte përmbajtjen e mesazheve dhe në këtë mënyrë të mund ta ruante përcjell telegrafi. Pavarësisht një vit më vonë Mark Zuckerberg njoftoi se do të bllokonte opsionin për screenshot për të zgjidhur problemin. Nuk ka ende një datë fikse se kur do të jetë i disponueshëm opsioni për të gjithë përdoruesit.